pyjet e dëmtuara nga zjarret apo faktor të tjerë në mirëdi do të rigjenerohen. Problematikat janë identifikuar dhe ndërhyra për ripullzimin nisin nga thira pjesë e parkut natyror të Munellës. Në këtë zonë pyjore të zhveshur nga bimësia u mbollën 1700 fidan pishe zezë, ndërsa pjesë e aksionit u bën Bashkia Mirëdit, administrata zonave të mbrojtura, organizatat për mbrojtjen e mjedisit, Shtëpia Europës dhe nxënës shkollash. Kryebashkiaku i Mirëditës Albert Mlyshi thotë se pyjet janë pasuri e madhe për këtë zonë, ndaj edhe po i kushtohet një vëmendje veçantë. Është një ndër zonat e prekura më shumë, edhe nga zjarët, por edhe nga, po themi, kushtet e këtyre 30 viteve, ku edhe njerëzit në fakt e kanë dëmtuar si zonë. Kemi organizuar bashkëpunim me shkollat, shoqata ndryshme, financim të Bashkimit Evropian, dhe po mbjellim fidan pishe, ashtu siç në fakt i përshtatet edhe terreni dhe zonës këtu. Më këtë njësëm, shpresojmë edhe duke bashkëpunu me institucionet tjera, që të mund të fillojmë gradualisht të mundohemi që çdo zonë e cila është prek, qoftë nga zjarri, qoftë nga dëmtimet 30 vjeçare, të mund gradualisht të fillojmë të edhe në shenjë sensibilizimi, por edhe për të filluar për të kthyrë pyjet, në ato pyjet që ne që kemi jetuar mirëditë dhe mirëditorët dinë fort mirë se çfarë pasurie janë për mirëditorët. Parku natyror i Munellës dhe zona përreth ka pësuar degradime të vazhdueshme për gjatë 30 viteve dhe marrja e masave parandaluese dhe rehabilituese në pyje është një domosdoshmëri, thot specialisti i mjedisit Aleksandër Trajçe. Në mbi 30 vite, një rajon i mrekullueshëm si rajoni i parkut natyror të Munellës dhe malësisë përreth ka pësuar degradime të vazhdueshme. Ne si që shohim pyjet janë shkatruar ndër dekada, nga prerjet, nga djegjet, dhe natyrisht që kjo nuk është një gjë që ne duam t'ia lëmë trashëgim brezave që do vinë. Ne kemi zgjedhë këtë rajon, që është shumë i rëndësishëm nga pikpamja ekologjike për shumë lloje të rëndësishme të vendit tonë, si Reqepulli i Ballkanit, Ariu i Mur, apo dhe lloje të tjera me interes, qoftë në nivel kombëtar apo në nivel ndërkombëtar, për të marrë një mas ndërgjegjësuese, por mbi të gjitha dhe rehabilituese në një zonë që prej dekadash është djegur dhe është prerë. Rehabilitimi i pyjeve në Parku Natyror të Munellës ka si qëllim rigjenerimin e habitateve në këtë zonë, ku jeton Reqepulli i Ballkanit, ndërsa korridori i thirrës është mjaft i rëndësishëm pasi ndërlidh malin e Zepës me Parkun e Munellës.